Flamur Gashi do tjetë drejtor menaxhues I televizionit A2 CNN në Kosovë. Bordi drejtuesi kompanisë Gener 2 ka vendosur të emëroj drejtor menaxhues të televizionit A2 CNN në Kosovë, gazetarin dhe diplomatin Flamur Gashi. Një figurë të njohur në fushën e gazetarisë, një mik të televizionit shqiptarëve të Amerikës dhe është kryesisht I medjave radio-televizive në Shqipëri, gjithashtu është një diplomat I shquar dhe me përvojë të gjatë në diplomaci. Ky emrim bëhet me qëllimin për zgjeruar rrjetin e transmetimit të televizionit A2 CNN edhe në Kosovë, si dhe për të fuqizuar pozicionin e televizionit A2 CNN në tregun mediatik në gjithapsinë shqiptare. Televizioni A2 CNN është partner ekskluziv I televizionit amerikan me shtyrë globale CNN. Flamur Gashi ka punuar si gazetar redaktor në disa media në shtypin e shkruar, redaktor në revistën Koha, gazetën Kosovë. Gjithashtu ka punuar si bashkëpunëtor gazetar në radio televizion shqiptar, ka qenë kryeredaktor dhe drejtori I radios Kontakt, radios së parë private në Shqipëri, ka qenë nën kryetar I Bordit të Media Publikës së Shqipërisë. Zoti Gashi ka kryer funksionin e këshilltarit ministrit për informacion dhe media, si dhe I dy ministrave të mbrojtjes së qeverisë së Republikës së Kosovës në ekzil në vitin 96-2000 me Selin Tiran, gjithashtu ka qenë sekretari I përgjithshëm I Asociacionit Atlantikut të Kosovës me Selin Prishtin, ka qenë drejtori ekzekutiv I Institutit Studime Politike të Tiranës dhe drejtori I Qendrës Ndërkombëtare të Shtypit. Gjatë vizitës së presidentit George Bush, ambasadori Flamur Gashi për një kohë të gjatë, ky është nga viti 2005, ka shërbyer si diplomat I Republikës së Shqipërisë, fillimisht si drejtor në Ministrinë e Punëve të Jashtme, ambasadori I zakonshëm në fuqi plot I Republikës së Shqipërisë në Bosnjë dhe Hercegovinë, këshilltar për çështjet e rajonit dhe diasporën, I disa presidentëve të Republikës së Shqipërisë, zoti Gashi aktualisht antar I bordit drejtues dhe drejtor për çështjet e rajonit dhe diasporën në Këshillin e Ambasadorëve. Iran, Kash, si dhe ligjëruesi I lëndëve marrëdhënie me publikun dhe media dhe politika në kolegjin universitar AAB në Prishtinë. Zoti Gashi, për një kohë të gjatë, ka bashkëpunuar dhe bashkëpunon pothuajse me gjithë televizionet në Shqipëri. Ne ju urojmë miku ton Flamur Gashi, që më së fundi u rikthye sërish në media, në një rol ekzekutiv pas një periudhe të gjatë shërbimit në diplomaci, me një angazhim që edhe Kosova tjetër përfaqësuar dënjësisht në hartën e shtrijes të gjigantit mediatik amerikan dhe global televiziv CNN. Televizioni A2 CNN është një televizion që ka rritur të bëjë një impakt të madh në tregun e televizioneve informative në Shqipëri.